aksion për kërkim të Elifes 16 muajshe. Banorët kërkojnë numër më të madh të vullnetarëve. Balta në për shtëpi rrit rrezikun për epidemi. Infektologët mos e pini ujin, kujdes maksimal. Uji merr 240 dhe në Haraçin. Toka bujqore e shkatruar të rësisht. Dezinfektimi i shtëpive në Stajkovc. Fëmijët dhe gratë evakuohen që pastrimi të vijojë më lehtë. Transferohet i shtruproja e Bin Ladenit. Abdel Al-Rahabi nga Guantanamo në Maltezi. Shkencëtarët aktivizojnë këmbanat e alarmit. Njerëzimi së shpejti të të përballet me ferë në tokë. Gylen kërkon hetim ndërkombëtar për Puçin. Disa anëtarë televizjes janë ndikuar nga puçistët. Autoritetet franceze ndalojnë burkinën në Cannes. Migul s'ka të bëj me ndalimin e shenjave religioze. Shikues të nderuar dhe mirë se vini në magazinën informative të orës 18:30 minuta. Do ta fillojmë këtë magazin informative me lidhjen e drejtë për drejtë me kolegun Afrim Jonuzi, i cili ndodhet në Kamnik për të informuar për atë se çka ka ndodhur sot atje. Afrim, dëgjohemi? Po, Evin, dëgjohemi. Ka përfunduar aksioni sotën për gjetjen e vajzës 16 muajshe. Aksioni ka filluar nga ora 14 e ditës dhe ka vazhduar deri tani, por pa sukses. Vajza 16 muajshe është shumë vështirë sepse ka shumë balt, vështirësohet kërkimi sepse ka shumë balt për kërkuesit. Si pas banorëve, kërkimet do vazhdojnë. Në kërkimin kanë marrë pjesëtar të armatës, njësi speciale të policisë dhe banorë vullnetar. Po, Evi? Evin, dëgjojemi? Do me thënë, sa ishte numri i personave të cilët ishin mobilizuar apo të vullnetarve të cilët ishin në kërkim të voglushës 16 muajshe? Po, Evi, afër 100 persona mobilizuan për të kërkuar vajzën 16 muajshme, por si shtash edhe më herët, tereni është shumë i vështirë sepse ka shumë baltë. Në regula, Frim, pikërisht lidhur me këtë që përmende edhe ti dhe informacione më detajuara, ne do të cilim tani kronikën e kolegës tonë Miradia Asani. Sot me njerë pra pas faljes e namazit të gjumas, është organizuar aksion në kërkim të Elifes 16 muajshe, fati së cilës nuk dihet që nga dita e vërshimeve. Në këta aksion ka marrë pjesë edhe ushtria e pajisur me qenë të specializuar për kërkim. Po dalin pas gjumas nga xhamia dhe po nisin të gjithë për një herë për në Kamnik. Janë mbledhur që bashkarisht dhe të organizuar të nisin kërkimet për voglushën e humbur të familjes Fejzullaj. Bashkë me ushtrin që ka marrë dhe 200 të specializuar për këtë lloj kërkimi, do të kërkojnë Elifen 16 muajshe, e cila nga e shtuna është zhdukur. Ajo bashkë me dy prindërit të saj ishte në makinë të shtunën, ndërsa vala e madhe e ujit i nxori nga makina dhe e ndau nga e nëna. E oma është të gjetur e gjallë të hënën, ndërsa i ati është të vdekur. Tragedia e familjes Fejzullau ka prej kthel opinionin, dhe për këtë gjë kishin dalë në kaq numër për ta kërkuar voglushen. Unë e kam marrë vetë. Nuk e di bashkë ku ka ndodha e rast, po ka të shkojë gjëmatë edhe unë, që anena. Unë jam pinerizit mesëm, ko ma këtu me ndimu, vëndetarisht, piti. Po, tërk. Kanë bërë një çfarë organizimi të gjithë dhe dalin për me kërkuat vashën e bukur. Disa persona fillojnë qysh autobanit, të tjertë fillojnë në anën tjetër prej kamionit. Ju me kanë do të shkonë? Me familjarë, që ne kemi familjarë të që kanë do të kjerë ashtim. Me të arritur në vendin e kërkimit, ata shpalosin serat e shkatruara dhe kërkonin me dore lëpat. Të njëjtit thonin se nuk janë të organizuar si duhet dhe se duhet të shtohet numri ushtarëve dhe i mjeteve për kërkim. Do të jetë ma organizume, do të thot të jetë ma shumë popullat këtë, ma shumë ushtri, të thomë ushtria ka ndalë shumë pak. Ta shka njësë që të thot, si shpeshin edhe vetë, ka njësë që të thot balta, edhe ajo në shumë ma problemas se sa tani. A sot për shemull ka paslip organizimi matë që të jetë. Banorët bëjnë apel që derisa të gjendet voglushja, të mos ndalet operacion kërkimi i saj. Ata thonë se duhet përshpejtuar sepse balta ka filluar të ngurtësohet me çka vështirësohet kërkimi i saj. Gjatë ditëve të kaluara në ndihmë dhe mbështetje të banorëve të goditur nga përmbytjet janë shpërndar 14.080 pako me ushqime, 12.000 porcione ushqimore në ditë, mbi 1.300 pako me mjete higjienike, 95 ton ujë, batanie, rroba, çizme.
Nga ana e ekipeve të kryqit të kuq, janë ofruar 83 shërbime të ndihmës së parë. Në gjithë këto operacion janë përfshirë 110 persona prej 7 ekipeve të ndihmës së parë mjekësore dhe është i aktivizuar i gjithë potenciali logjistik i kryqit të kuq. Sot mbërriti një kamion me ndihma ushqimore dhe mjete higjienike edhe për banorët e rajonit të Tetovës, në fshatrat Shipkovic dhe Brodec. Xhirologaritmet të cilat udhëheq kryqi i kuq deri më tani kanë mbledhur mbi 550.000 euro. Ekipet e ushtrisë dhe qendrat e shëndetit publik që bëjnë dezinfektimi u japin shpresë banorëve të Stajkovcit se aksioni i pastrimit do të përfundojë së shpejti. Ministri Dime Spasov nga terreni informonte se 1/4 e shtëpive janë të dezinfektuara. Ai u bëri apel banorëve që të evakuojnë gratë dhe fëmijët tek të afërmit e tyre në mënyrë që procesi i pastrimit të vijojë më lehtë. Ekipet e qendrës së shëndetit publik dhe pjestarët e ushtrisë filluan me dezinfektimin e shtëpive të pasturora në fshatin Stajkovc. Shtëpi që më së shumti janë kapluar nga vërshimet, dezinfektohen edhe brenda dhe jashtë. Banorët e Stajkovcës tonë se aksionu jep shpresë se procesi i pastrimit të terenit po i vjen fundi. Tani është më lehtë, jashtë shtëpia jonë është pastruar, sot erdhën të spërkasin me mjete dezinfektuese, por atje në fund të fshatit ende ka shumë punë. Atje kemi kushërin që ende po luftojnë me baltën. Në ndërkohë, Ministri për Punë dhe Politikë Sociale, Dime Spasov, deklaroi se 1/4 e shtëpive tani më janë dezinfektuar. Ai porositi që në pajtim me rekomandimin e qeverisë, të gjithë fëmijët deri në moshën 13 vjeç, gratë shtatzane dhe personat e moshuar të zhvendosen përkohësisht tek të afërmit dhe miqtë e tyre, në mënyrë që terreni të pastrohet më lehtë. I gjithë operativi, mirë të mekanizuara, punëtorët të qasen në mënyrë sistematike për të pastruar terrenin dhe për të dezinfektuar. Është më lehtë dhe më thjeshtë kur e kemi edhe ndihmën e pjesëtarëve të armatës, policisë dhe të gjithë njerëzve që janë të pranishëm. Në punktin e Stajkovcës ndodhen edhe ekipe mjekësore. Sipas mjekëve, më së shumti ndihmë kërkojnë personat e sëmurë kronik. Institucionet përgjegjëse thonë se prej gjithsej 468 shtëpive, nga përmbyqet janë kapluar rreth 80% e tyre. Si kur institucionet përgjegjëse të kishin përmbushur detyrimet e tyre ligjore në rastet kur ka vërshime, vdekjet dhe dëmet e shkaktuara do të ishin shmangur. Ky ishte konstatimi i Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut pas analizës së detajuar të ekspertve. Përgjegjës për parandalimin e katastrofave të këtila janë Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim, Qendra për Menaxhim me Kriza, Kuvendi, Qeveria dhe organet e administratës shtetërore. Gjatë ditëve pas përmbytjeve, publiku pati mundësinë të shohë një koordinim jo adekuat të komponentëve të veçantë të sistemit për menaxhim me kriza. Veprime jo adekuate të trupave dhe institucioneve të veçanta dhe shembje të sistemit në tërsi. Planet dhe masat preventive me vjet janë injoruar, ndërsa masat për mbrojtje dhe shpëtimi ishin jo adekuate dhe nuk u zbatuan si duhet. Disa ditë pas përmbytjeve ende ka familje dhe shtëpi që nuk kanë ujë dhe ushqim, ndërsa masat e mbrojtjes shëndetësore dhe të parandalimit të sëmundjeve dhe epidemive ende nuk aplikohen, thuhet në analizën e Komitetit të Helsinkit. Infektologët konstatojnë se rreziku për paraqitjen e sëmundjeve ngjitse është prezent në zonat e vërshuara. Sipas tyre duhet të merren masat e duhura parandaluese. Nga Ministria e Shëndetësisë bëjnë me dije se ekipet për dezinfektim dhe shpërndarje të banave janë në terren dhe po e bëjnë punën e tyre, ndërsa thotë se ndihma mjekësore po pamundësohet për shkak të ngarkimit të rrugës nga njerëzit dhe makineritë rënda. Kaluan 6 ditë nga vërshimet, por shtëpitë dhe oborët ende janë të mbushura me baltë. E këto mbetje po e rrisin rrezikun për përhapjen e ndonjë sëmundje ngjitse. Këtë për televizionin 21 e tha infektologu Fadil Cana, i cili bën thirrje për përdorimin e domosdoshëm të masave preventive, si maska dhe doreza, për të mos ardhur si shta i deri tek më e keqja. Kjo erë keqje posaçërisht i kafshëve të ngordha, po edhe përgjithsi edhe nga toka, mund të vijë deri te përhapje e smundjeve infektive të cilet e atakojnë sistemin respirator. Tash përdorimi i maskave të thotë mos ndeja në vende ku është burimi i asaj erës kundër muse, janë nga mjetet parandaluse të cilet mund të ndihmojnë në mos përhapjen e këtive smundjeve.
Përveç kësaj, mjeku thotë se uji nuk bën të pihet asesi. Unë mendoj që mund të shkaktojnë smundjet, mendoj që në këtë periudhë kohore, rreptësisht duhet uji i cili vjen nga gypat, pa marrë parasysh se vjen nga uji sjellsi, nuk duhet të përdoret për pije, sidomos. Ndoshta për higjienë personale, po, por për pije asesi. Këshilltarja shtetërore e Ministrisë së Shëndetësisë Jovanka Kostovska thotë se në terren janë lëshuar ekipet e doktorëve që kanë filluar dezinfektimin dhe është marrë edhe rekomandimi për evakuimin e personave të rrezikuar. Këto janë pjesë të masave që i miratoi Komisioni për Sëmundje Infektive. Kostovska më gjithë thotë se prania e shumë të vullnetareve për të ndihmuar në zonët e prekura nga vërshimet po e pamundëson arritjen e ndihmës mjekësore në kohë. Në vreme sot standullova ne mushi ndaj në shodona shto jam. Në kohë po intervenojmë, por nuk mundet për një herë prej asaj që unë e pash. Besoni se kam qenë disa herë personalisht atje, por kësi vërshime dhe kësi katastrofe asnjëherë nuk kemi parë në këtë shtet, sikur të ishte një tsunami. Edhe po të doni të ndihmoni, nuk do të mundeshit. Aty ka shumë makineri dhe shumë njerëz. Të gjithë duan të ndihmojnë dhe nga kjo pamundësohet ndihma jonë. Pra duhet që kjo të pastrohet dal nga dal. Për të gjithë banorët që kanë mungesë energjisë elektrike, Ministria e Shëndetësisë ka përpiluar broshura në dy gjuhë, me të cilat i njofton ata se si të veprojnë dhe të mbrohen më mirë nga sëmundjet eventuale ngjitse që shkaktohen nga mjedisi i papastër jetësor. Veç me traktor mund të kalohet nëpër arat e Haraçinës, të cilat tani po i ngjajnë liçenit. Fermerët e kësaj ane po tregojnë para kameras për dëmin që pasuan gjatë vërshimeve të së shtunës dhe thonë se humbjet i kanë jashtëzakonisht të mëdha. Po anë të hecë se shkojnë, hecë me traktor, hip traktor se vi mas. Vesh me traktor mund të kalot në përarët e Haraçinës, të cilët tani po ngjajnë liçenit. Fermerët e kësajane po tregojnë para kamerës për dëmin që pësuan gjatë vërshimeve të së shtunës dhe thonë se humbjet i kanë të mëdha. Kanë majtë ati dhe në të krejtë, 250 copa dhe njën konë ati, 200, një dhe i akonë, krejtë kanë majtë në ujë. Po shpresë nuk e di, unë shpresa nuk ka, kur gjonë të sakt nuk ka. Kanë ardhën ato atë veterinarënës, kanë këshirë ati, më kanë thonën që mëse ki gajle se paguhët ki madhë shka kam e këtu. Sa është të sakt, anë ata nuk e di jasunë. Fermën me dhenë për të cilët kamberi po fleta i, është e tëra në nuj, dhe atje nuk arrijet me traktor, shkaku i nivelit të lartë të ujit. Nuhi ajdini, po ashtu i gjithë pasuria i mbeti në nuj. Arët e mbjela dhe pëmishtët i dëmtuan të tëra nga vala ujë që mbushi arët Haraçinës. Hallin e ka te kompensimi dëmit, sepse ka provoj të keqe me vërshimet e kaluar, sepse kjo fatkeci natyrore sështë e para në këtë zonë. Pem kam 604 trupa, detelin kam 5 hektar, bostan kam 3 hektar, edhe gjitha këto kanë shkue, do me thonë, i kam orujti për mjerë. 2012-ën kemi pasën dampi breshërit, nuk janë pagu ato, a i dam shë problem nuk ashtë pagu. 2013-ën të njëjtën e kemi pasën, edhe të nasi komune Haraçinës nuk ashtë pagu dam shpërblimi. Të premë të nëntarë të komisionit vlerësues të dëmëve në bujtësi, dolin në këtan. Ata siguruan banorët e dëmtuar të Haraçinës, se dhe këta do marin hisën e tyre nga bugjeti qeveris për kompensim të atyre që pësuan nga vërshimet në Shkup dhe Rrethin. Do të mundësohet në antë ligjit që në përmes të një deklarate me shkrim në noterë, ku deklarohet se posedon parcela të mbjellura me produktet të caktuara bujqësore, do të bëhet dëm shpërblimi. I njëti dëm shpërblim do të bëhet edhe për kafshët. Kryetari Haraçinës ndërkaq që akuzon drejt për së drejt qeverinë qendrore për neglizhencë në mbarvaqën dhe pastrimin e sistemit të kanalizimit të ujrave në këtë zonë, që si thot ai, është shkaku kryesor i vërshimeve katastrofike. Nuk hapën kanalet këtu. Po edhe aji që kalën në përfshat, të regulohet, dhe pompat që kanë qenë të në vitën 2001-2002, që të belve agje ujtë të largohet, këto është kotë. Kjo është më shifët, se dhe me thonë është ashtë kjo vërshime ishin edhe më të mëdha, pa dhe kur ka vërshime më të vogla, dhe me thonë këto domat janë, dhe me thonë, një vetë pse. Ministria Bujqësisë në bashkëpunim me Agjensinë për Veterinari
kanë formuar 13 komisione, 11 për rajonin e Shkupit, 2 në Tetok, për vlerësim të dëmëve në bujtësi dhe blektori. Qeveria të njëjtën ka akuluar 1.5 milion euro si avans për më të prekurit nga vërshimet e së shtunës. Balt dhe kafsh të ngordhura në Porobore. Kjo është pasqyra, 6 ditë pas përmbytjeve në Stajkovsk, ku qytetarët janë të angazhuar vetë për pastrimin e mbetjeve të shkaktuara nga vërshimet e së shtunës. Biskotat dhe lëngjet e sjella nga qytetarët human nuk janë ngushëllimi mjaftueshëm për ta. Thonë, urgjent u duhet ndihmë mjekësore, ekskavator dhe kamion për pastrim. Si nuk ju vjen turp? A shtet i thonë këti, të shkojnë në për shtëpia, nga to ka magazin, vetëm këto biskota i kam. Edhe përkundër aksioneve humanitare në teren, banorët e Stajkovsës ende janë të revoltuar dhe të tmerruar nga përmbytjet e së shtunës. Ata ndjen të pafuqishëm, thonë zëri i tyre nuk kanë mbërritur tek institucionet përgjegjëse. Shkova atje i them, më jep detergjent, jo më thot, çfarë detergjenti? Këta për vete kanë marë sa kanë mundur, më dha lëng dhe ujë, dhe këto biskota. Por unë nuk kam fëmijë që të më duhen biskota, duhet të vinë ekskavator dhe kamion për t'i pastruar mbeturinat, duhet të vinë urgjent, edhe atë që sot, ndryshe të të sëmurimin nga sëmundjen gjitëse, nën këta ndoshta ka dera, gjela apo pula. Gjenja nuk është më ndryshe dhe 30 metra larkë pronës së Kuzmanovskit. Paragamerës dëshironin të qëndrojnë anonim, ndërsa thirrjet e tyre për t'i shpëtuar qent që i kanë ruajtur jehojnë nga do. Qent e ngordhur të sapo lindur nuk guxojnë t'i largojnë jashtë fshatit, derisa nuk arrin ushtria. Isha që në mëngjes, ja kam një bushtur të ngordhur me qent të vegjel. Brenda gjithashtu ka një bushtur e cila herët avon do të ngordh. Edhe ajo ka qent të vegjel, askush nuk ka ardhur. Edhe përviqin e ngordhur paraqitemi në 10 vende dhe askush nuk po vjen ta merr. Nga kjo ne mund të infektohemi dhe të marrim ndonjë sëmundje ngjitse. Më vjen keq për kafshët e tjera që lehin dhe janë të friksuara. Unë jetën e rrezikova për të shpëtuar qent. Për situatën në këtë pjesë të fshatit flasin pamjet e oborit të dy familjeve. Balt, dru të rrëzuara, shtëpi të rënuara, kafsh të ngordhura. Gjërat po rregullohen me forcë fizike, pa mjete të mekanizuara, ndërsa banorët shpresojnë se dikush do t'u vinë në ndihmë. Vidi shta, po glendit të shtuve. Një morë Nga vërshimet e së shtunës mbroma të gjithë munduan të shpëtojnë familjarët e tyre. Megjithatë pësuan shumë familje, antarët e të cilave jetojnë në shtëpi më vete. Kështu familjes Abazi dhe Asaj Tahiri vërshimet u shkatruan 3 shtëpi pronë të 3 vëllezërve. Është vetëm 13 vjetë, mirë po familje e ti e quan si shpëtimtari i familjes. Është ky Faton Abazi që në natën e së shtunës, kur lagjen e përmbyti shiu, arriti t'i shpëtoj familjarët e ti. Ki pëmgi, u mojtë a pak, mami mojtë, edhe e thejva se një një me kri. Tani, atë më të rëntime të pare në kam zirë, më të në vlavin, mamin, edhe ajo mutra. Kina ne 3 orë naltë, edhe mas 3 orëve në kam orë kim një. Pasojat e asaj nate, si që thonë familjarët, po i vuajnë mësë shumë t'i fëmijët. Shiu i rëmbyeshëm u shkatroi çdo gjë. Si që thotë krye familjari Gjemajla Bazi, atyre nuk u ofrohet ndihmë tjetër veç ujit dhe bukës. A për haje, për pije, bukë në binë, vëlla, shta, pëse me thonë. A mu, ka unë e tollove kur gjo? Për momentin jo, ma se më në tonë, s'pedishe me thonë. Njëjtë si kur familja Abazi edhe familja Tahiri me vështirësia rriti të shpëtoj familjarët. Ata thonë se fëmijët ishin ata që e përjetuan më së rëndi këtë katastrofë. Djali ma, du me thonë, kardi ka marë 80 minjën edhe shoqën e bladë, se në e më patar pak para se pilu shiju. Edhe i kam prunë aty veç të mija me trauma mas, vendë gjese veç priqin... Vëlezërit e tjerë të familjes Tahiri qajnë halin se që të tre vëlezërve ju janë shkatruar shtëpit dhe nuk janë më të banueshme. Parlamenti
Kongresi Studentori Universiteti Shën Kiril dhe Metodi është organizuar që të dalë në ndihmë të prekurve nga vërshimet e 6 gushtit. Synimi i tyre për sot ishte që të arrinin në lagjen ekonomia të Hasanbegut, pasi që kishin konstatuar se ajo pjesë kishte më së shumti nevojë për ndihmën e tyre. Studentët thanë se javën e ardhshme do të dalin përsëri për të ndihmuar dhe shpresonin se numri i vullnetarëve do të jetë më i madh se këtë herë. Parlamenti studentor ka ndërmarrë një iniciativë që do të organizojë një nismë humanitare që të shkohet deri tek të prekurit nga vërshimet për të pastruar shtëpitë e tyre dhe të ndihmojmë në të gjithë situatën e krijuar. Në këtë aksion marrin pjesë shumë organizata studentore, ndërsa një pjesë prej nesh vetëm se kanë shkuar që të marrin disa donacione dhe gjëra që kemi për të ndarë me të prekurit nga vërshimet. Ne të një mandë të ndërmarjes publike transportuese siguruam transport që të shkojmë në fshatin Hasanbek në lagjin ekonomia, sepse atje tani ka më së shumti nevojë për ndihmën tonë. Dy ministra të Bashkimit Demokratik për Integrim, ai i mjedisit jetësor, Bashkim Ameti dhe Ministri Ekonomisë Driton Kuçi kanë shkuar sot në Hasanbek për të parë nga afër kërkimin e vajzës së vogël. Ameti tha se ka pasur një numër të konsiderueshëm të vullnetarve që kishin dalë të solidarizohen me familjen, ndërsa Ministri Ekonomisë Driton Kuçi u zotua se do të jenë me banorët e Hasanbegut derisa të gjendet vajza 16 muajshe. Prej orës 2, diku pas namazit gjumos, ekipi i ushtrisë ka qeni gatshëm, ka dalë, po me familjen jënë solidarizu edhe një numër i madh i qytetarëve i banorëve të këtuit. Pavarësisht gjitha opinioneve, ne do të jemi deri në momentin e fundit, deri në fund për zbardhjen, domethënë për identifikimin edhe gjetjen e vajzës vogël, dhe deri në fund, deri në baltën e fundit do të jemi në Hasanbek me banorët e Hasanbekut. Ndërsa janë bërë mbi 1200 vlerësime të dëmeve të anvisërive, rreth 300 makinave dhe 1200 pompa janë në teren në vendet e përfshira me vërshimet në rajonin e Shkupit, ka informuar Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Vlado Misajlovski gjatë vizitës së sotme në Straçind së bashku me kryetarin e VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski. Ai ka theksuar se banorët e Straçindës janë mirë të organizuar dhe bashkëpunojnë me operatorët e makinave, duke njoftuar se vetëm për 3 ditë të rësisht janë pastruar rrugët. Kryetari i Gazibabës Toni Trajkovski ka paralajmëruar se së shpejti do të filloj edhe rindërtimi i rrugëve të cilat ishin me pllaka betoni. A duhet nga funksionarët të kërkohet përgjegjësi politike për mos parandalimin e pasojave të përmbytjeve? Në këtë temë u diskutua mbrëmë në emisionin Klik Plus me të ftuarit Ivica Naumovski dhe nga Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim dhe Drejtoresha e Qendrës për Menaxhim me Kriza Suzana Saliu. E dinim që në Shkup do të ketë motë të ligë dhe në kohë alarmuam mjësi tonë rajonale, por nuk dinim se ku saktësisht do të kishte rreshje shiu, deklaroi Ivica Naumovski nga Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtim në emisionin e mbrëmshëm debativ Klik Plus. Drejtoresha e Qendrës për Menaxhim me Krizat thotë se tani nuk është koha për të kërkuar përgjegjësi, por duhet të merremi me pasojat e përmbytjeve. Mëngjesin e së dielës, Drejtoria për Mbrojtje dhe Shpëtimi aktivizoi ekipet e saj që ishin angazhuar në pompimin e ujit nga shtëpitë. Këtu paraqiton disa probleme të vogla, prandaj kërkoj nga qytetarët të na dalin në ndihmë. Patëm probleme me kanalizimin atmosferik dhe fekal, sepse gjatë pompimit uji rikthehej në shtëpitë përmbytura. Ajo sqaroi se qeveria në mbledhjen e djeshme ka marrë vendim për evakuim emergjent të kategorive të rrezikuara të qytetarëve nga zonat e përmbytura. Sipas saj, nevojitet dezinfektim të menjëhershëm të shtëpive të vërshuara nga uji me qëllim që të parandalohet paraqitja e sëmundjeve nxitëse. Unë propozova që, po që së është e mundshme, familjet që i pranojnë këta qytetar në një farë mënyre të kompenzohen. Ata këtë e bëjmë për shkaqe humane, për me gjithatë të duhet të paktën të aletësojmë shpenzime. Gjithashtu do të përgatiten edhe hapësira për pranimin e këtyre njerëzve. Edhe Saliu edhe Naumovski ishin të një mendimit që përmbytjet kanë qenë fatkeqësi natyrore të cilët nuk kanë mundur të parandalohen. Hajde, da vlezem e mnatër. Su glava vudzit. Da. Tre
aretues të Prokurorisë Publike Speciale mëngjesin e sotëm mbërritën në Manastir për të kryer kontroll në lidhje me zbatimin e paraburgimit shtëpiak të kryetarit të komunës së Manastirit, Vladimir Taleski. Nga kjo prokurorisë sqarojnë se hetuesit ndodhen atje për të parë se a ka lëshime eventuale mbi mënyrën e zbatimit të paraburgimit shtëpiak. Gjegjësisht a nënshkruan Taleski dokumente dhe a kryen aktivitete zyrtare gjatë kohës që është në paraburgim. Në rast se hetuesit e prokurorisë speciale vërtetojnë se ka lëshime ndaj masës së paraburgimit, është e mundur që të kërkohet masë më e ashpër me pranitë të ndonjë shoqëruesi. Për momentin nga Prokuroria Publike Speciale nuk duan të komentojnë se çfarë masash do të propozojnë apo ndërmarrin në rast të konstatimit eventual të lëshimeve. Taleski dhe 22 persona të tjerë ngarkohen nga Prokuroria Speciale në rastin transportuesi për keq përdorim të 360.000 eurove gjatë transportit të nxënësve të manastirit. Transferohet ish truproja e Bin Ladenit, Abdel al-Rahabi nga Guantanamo në Maltezi. Shkencëtarët aktivizojnë këmbanat e alarmit. Njerëzimi së shpejti të përballet me ferrin në tokë. Gülen kërkon hetim ndërkombëtar për Puçin. Disa anëtarë televizjes janë ndikuar nga puçistët. Autoritetet franceze ndalojnë burkinën në Kan. Migul s'ka të bëjë me ndalimin e shenjave religjioze. Mediat në Podgoricë kanë raportuar se autoritetet amerikane kanë dhënë pëlqimin se ishtruproja udhëheqësit të vrarë të Al-Qaedas Osama Bin Laden të transferohet nga burgu në Guantanamo në Kubë në Maltëzi. Abdel al-Rahabi, ishtruproja e shefit tashmë të vrarë të Al-Qaedas Osama Bin Laden, do të transferohet në Maltëzi nga burgu Guantanamo në Kubë. Siç njoftojnë mediat në Podgoricë, autoritetet amerikane kanë dhënë pëlqimin për transferimin e al-Rahabit në Malin e Zi, pasi që ai ka ndryshuar pikpamjen dhe qëndrimet e tij pas 14 vjetësh të kaluara në Guantanamo. Al-Rahabi, shtetas i Jemenit, sipas informatave të Ministrisë Amerikane të Mbrojtjes, ka qenë pjesëtar i Al-Qaidës dhe ishte paraqitur të merrte pjesë në një pengmarrje. Al-Rahabi është i burgosur i dytë i cili transferohet nga Guantanamo në Malin e Zi dhe ai ka thënë autoriteteve amerikane se dëshiron të harrojë të kaluarën dhe të ndërtojë një ardhmëri të re së bashku me bashkëshortën dhe vajzën e tij. Kundër tij nuk është ngritur kurrë padi, ndërsa lirimi nga burgu ishte miratuar në vitin 2014, kur u vlerësua se ai nuk paraqet rrezik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Al-Rahabi u arrestua në dhjetor të vitit 2001 së bashku me 31 pjesëtar të tjerë të Al-Qaidës. Temperaturat rekorde të cilat janë regjistruar këtë vit në Arabinë Saudite, Irak dhe Kuwait janë vetëm fillimi dhe sipas shkencëtarve deri në fund të këtij shekulli temperaturat në Gjirin Persik mund të ngriten në mbi 70 gradë Celsius, gjë që do të nxisë krizë të refugjatëve dhe konflikte të armatosura të cilat do të jenë shumë më të ashpra se sa ato që njerëzimi po përjeton tani. Temperaturat rekorde të regjistruara këtë vit në shtetet nga Maroku deri në Arabinë Saudite mund të jenë vetëm një paralajmërim për ferrin e vërtet në tokë, i cili është duke arritur, kanë të rrequr vërejtjen e ekspertët për klimë. Siç shkroi gazeta Washington Post, në dekadat që po vinë, lindja afërt do të përballet me mungesë të madhe të ujit dhe me temperatura të cilat do të jenë pothuajse e pamundur që të ndjetohet, e ky rajon do të përballet edhe me pasoja tjera të ngrohjes globale. Nëse kjo ndodh, konfliktet dhe krizat e refugjatëve do të jenë shumë më të rënda se sa ato dëshmitar të së cilave jemi sot, ka deklaruar këshilltari i lartë i Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Shtetet Arabe, Adel Abdelatif, i cili ka tashmë disa vjet që po studion ndryshimet klimatike në lindjen e afërt. Ai tërhoqi vërejtjen se nëse temperaturat vazhdojnë të ngriten, do të pasojnë konflikte dhe kriza shumë të mëdha të refugjatëve se sa ato që kemi sot. Në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe në Irak këtë verë janë regjistruar indekse rekordet të nxehtësisë. Në Xheda janë regjistruar temperatura deri në 52 gradë Celsius, ndërsa në Irak 54 gradë. Këto matje i ka konfirmuar edhe Organizata Botërore e Meteorologjisë, meqenëse edhe zyrtarisht është thyer rekordi i temperaturave në hemisferën lindore. Në revistën Nature Climate Change, së fundi është publikuar parashikimi se Gjiri Persik deri në fund të këtij shekulli mund të zbrazët në tërsi, ndërsa simulimet në kompjuter kanë zbuluar se temperaturat në këtë rajon mund të ngriten deri në 77 gradë Celsius.
Pas akuzave të shërbimit rusë dhe inteligencës e Ukraina ka synuar të ndërmerë sulme terroriste në gadishullin e Krimes, autoritetet në Moskë janë duke shqyrtuar hapat të ndëshkues ndaj Kievit dhe Kremlini është duke shqyrtuar mundësinë e shkëputjes së marrëdhënieve diplomatike me Ukrainën. Në anën tjetër, Ukraina ka shtuar nivelin e gatishmërisë së forcave të veta të armatosura në kufirin me Krimen. Rusia po shqyrton opsionet e saj të reagimit për atë që është cilësuar si përpjekje Ukrainës për të organizuar diverzion në gatishullin e Krimes. Në mesin e këtyre masave është edhe mundësia shkëputje së marrëdhënieve diplomatike në mes të dy vendeve, kanë raportuar mediet ruse, duke cituar burime nga Ministria Jashtme e Rusisë. Gazeta Izvestia shkroi se Moska mund të mbyllë ambasadën e Rusisë në Kiev dhe të tërhiqë të gjithë diplomatët nga atje. Më herët, Shërbimi Federativ i Sigurisë kumtoi se ka parandaluar ndërmarrjen e sulmeve terroriste në gatishullin e Krimes, të cilat sipas këtij shërbimi i kishte përgatitur Ministria Ukrainase e Mbrojtjes. Ky shërbim ka publikuar edhe emrat e dy organizatorëve të pretenduar të sulmeve, duke theksuar se gjatë përpjekjes për arrestimin e tyre, njëri nga sulmuesit e pretenduar është vrarë, e gjatë aksionit gjithashtu është vrarë edhe një pjesëtar i shërbimit rus të inteligjencës. Në anën tjetër, autoritetet në Kiev kanë vendosur në gjendje të shtuar të gatishmërisë forcat e armatosura të vendit në de facto kufirin e Ukrainës me Krimen dhe rajonet në lindje të vendit të cilat gjenden nën kontrollin e separatistëve pro-rus. Siç dihet, gatishulli i Krimes u aneksua nga Rusia në vitin 2014 pas referendumit, rezultati i së cilit nuk është njohur nga bashkësia ndërkombëtare. Në një tekst autorial të shkruar në gazetën franceze Le Monde, kleriku musliman në Turk në mërgim Fethullah Gülen, i cili akuzohet si organizatori puçit të dështuar në Turqi më 15 korrik, ka mohuar të gjitha akuzat kundër tij dhe ka kërkuar formimin e një komisioni të pavarur ndërkombëtar i cili do të hetonte puçin e dështuar. Kleriku turk Fethullah Gülen, i cili jeton në mërgim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në një tekst autorial të shkruar për gazetën franceze Le Monde, ka porositur se kërkon një hetim të pavarur ndërkombëtar për puçin e dështuar në Turqi. Gülen, i cili nga presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan është akuzuar se qëndron prapa puçit të dështuar me 15 korrik, mohoi çfarë do përfshirje të tij në këtë komplot dhe kërkoi formimin e një komisioni të pavarur ndërkombëtar për ta hetuar puçin. Nëse vërtetohet se së paku 10 akuzave kundër meje janë të vërteta, premtoj se do të kthehem në Turqi dhe do ta vuaj dënimin më të rënd të mundshëm, shkroi Gülen, duke premtuar në këtë rast bashkëpunim të plot me autoritetet turke. Kleriku turk i cili jeton në mërgim në Pensilvani që nga viti 1999 dënoi në artikull lëvizjen e Turqisë ka autoritarizmi dhe kërkoi kthimin e demokracisë. Duke shkruar për akuzat e Ankaras për planifikimin e puçit nga ana lëvizjes së tij Hizmet, Gülen theksoi se nëse disa individ që mbështesin këtë lëvizje kanë qenë në ndikimin e puçistëve, për fajet e tyre nuk mund të fajsohet të gjithë lëvizja. Askush, asun e askush tjetër nuk është mbi ligjin. Dëshiroj që të dënohen të gjithë fajtorët pa marrë parasysh se cilës lëvizje i përkasin, por në kuadër të proceseve korrekte gjyqësore. Megjithatë, që nga viti 2014, sistemi i drejtësisë në vend është nën kontrollin e autoriteteve dhe mundësia që proceset të jenë korrekte është baraz me zero. Për këtë arsye kërkoi formimin e një komisioni ndërkombëtar, përfundimet e së cilit do t'i pranoj, shkroi Gülen. Bunların da ortak çıkarları, menfaatleri, böyle bir şey gerekli. Në përputhje me parimet të kushtetutës sekulare të Francës, autoritetet në pushimoren e njohur kanë ndaluar veshje në plasht të robave të larjet që mbulojnë gjithë trupin, të njohura me emrin burkinja, të cilat zakonisht i veshin femrat muslimane, kështu ka njoftuar sot autoritetet e qytetit. Autoritetet e pushimorës së njohur në Francë kanë ndaluar veshjen e të ashtu quajturave burkinja apo rrobave të larjes, të cilat mbulojnë të gjithë trupin. Vendimi u kumtua sot, ndërsa dekreti u nënshkrua më 28 korrik nga prefekti republikan i Kanit, David Lisnard. Si pas këti vendimi, ndalohet shkuarja në plazh dhe noti i të gjitha tyreve që nuk kanë robat zakonshme të larjes në përputhje me kushtetutën sekulare të Francës. Në bazë të këti vendimi në plazhit të Kanit, nuk është e lejuar veshja e robave të larjes që tregojnë përkatësin religjioze në momentin kur Franca dhe objektet e kultit në vend janë në cak të sulmeve terroriste. Drejtori i shërbimeve në Kan, Terry Migul, tha se nuk bëhet fjalë për ndalim të bartjes e shenjave religjioze, por për ndalim të robave që bien në sy
dhe të cilat cilson si shenja të besnikërisë ndaj lëvizjeve terroriste të cilat i kanë shpallur luftë Francës. Së paku 4 persona kanë vdekur, ndërsa dhjetra të tjerë janë lënduar si pasoj e një serie të shpërthimeve të cilat tronditën disa qendra turistike në Tajland brenda 24 orëve të fundit. Nga regjia më informojnë se duhet të vazhdoj me një tjetër informacion. Është një informacion kjo nga kultura. Statuja e Nën Terezës vendoset në Rio de Janeiro në prag të shenjtërimit të saj në Vatikan. Statuja është vendosur në katedralen metropolitane të Rios, që njihet si simboli qytetit. Statuja e Nën Terezës ndodhet shumë pranë një tjetër statuje, atë të Papa John Paulit të dytë dhe e drejtuar nga një simbol tjetër i Rio de Janeiros, statuja e Krishtit të ngjallur. E gjithë kjo iniciativë u morë nga Ministri Jashtëm i Shqipërisë Ditmir Bushati, ku gjatë vizitës e ti në këtë vend së bashku me disa biznismen, zbuluan se kjo qytet me shumicë katolike nuk ishte një uri të më dha për Nën Terezën. Nisur nga kjo biznismeni Kadri Morina, i pranishëm gjatë kësaj vizite vendosi të bëjë diçka konkrete. Ishte një rasti para 3 vjetës, bëra një vizit, pastaj në muajin nëntor bëmë një vizit në Ministrin e Jashtëm Bushati, ku morëm me takim me organet qytetare dhe anëse bashkive të Tallinës në Rio de Janeiro, pasi këtu ishte një popull brazilian, 200 milion katolikë dhe ka njerëz i dinin gjithë famën dhe në brizës Nën Tereza, por nuk e dinin që Nën Tereza është shqiptare. Uroj që ky gust për Nën Terezës i ardhur këtu, dhurat katedrales së famshme, të Rio de Janeiros, dhe jetë një bekim për popullën brazilian dhe popullën dhe vendin tim. Pas ceremonisë u mbajta dhe mesha në kishën katolike e udhëhequr nga kardinali Tempesta. Ai ju referua Nën Terezës si mëshira e Zotit në tokë dhe fryti popullit shqiptar me gjitha të mirat që i solli njerëzimit. Sipas tij, ardhja e shtatorës nga Tirana paraqet një dhuratë të jashtëzakonshme që do t'i jap jo vetëm katedrales, por gjithë Brazilit me vlera të reja shpirtërore, duke përforcuar, siç tha ai, miqësinë ndërmjet popullit shqiptar dhe atij brazilian. Vendosja e statujës së Nën Terezës bëhet vetëm një muaj para shëntrimit të saj nga Vatikani, ceremonia e së cilës do të zhvillohet me 5 shtator të këtij viti. Mes fushorin 21 vjeçari Manchester United Adnan Januzaj në sezonin e ardhshëm do të bashkohet me ish trajnerin e tij David Moyes në ekipin e Premier Ligës Sunderland. Mes fushori gjatë sezonit të kaluar dështoi të gjejë një vend në formacionin bazë të Luis van Gaalit, ndërsa as huazimi i tij në Dortmund të Gjermanisë nuk shkoi ashtu siç kishte dëshiruar. Trajneri i ri United Jose Mourinho nuk e shejë Januzaj në planet e tij dhe për këtë arsye të dyja palët u pajtuan për një huazim tjetër. Aksion për kërkim të elifes 16 muajshe. Banorët kërkojnë numër më të madh të vullnetarëve. Valda në për shtëpi rritë rezikun për epidemi. Infektologët, mos e pini ujin, kujdes maksimal. Uji merë 220 dhe në Haraqin. Toka bujcore e shkatruar të rësisht. Dezinfektimi i shtëpive në Stajkovc. Fëmijët dhe gratë evakuohen që pastrimi të vijoj më lehtë. Mund të ndiqni emisionin 10 minuta. Ju falenderojmë që përzëvë televizionin 21 të informoni me ngjarjet më të fundit. Mirëmëngjes.